We are meeting after the Intergovernmental Conference. Did it record or should I start again? I'll start again. Do ta nis sërish. I'd like to Do të doja express my condolences to the families of the ngushëllimet e mia për familjet e 34 viktimave të raketave ruse në Sumbi. Në fakt, mendimet e mia janë me më shumë se 100 persona të cilët janë plagosur dhe që uroj që të rimëkëmben sa më shpejt. Sulmet me raketa balistike që u bën të dielën nuk quhen tjetër soj përveç se krim lufte dhe, siç e dini, një sulm tjetër i ngjashëm shortly before kishte ndodhur në Krivi Rug pak më parë. Ka një interpretim që ju bëhet këtyre ngjarjeve si një lloj gabimi në shënjestër, po në qoftë se vini në shënjestër civilët e qytetet e pushtuara civile, atëherë do të vrasësh civil. Cili ishte gabimi? Was in other cities supposed to be? Mos ndoshta kishte qytete të tjera që duheshin goditur? A mos duhet të besojmë që raketat ruse janë kaq jo precize që nuk godasin dot qytetin e duhur? Jo, nuk mendoj. Mendoj që është një përgjigje cinike nga presidenti Putin për të marrë mirëbesimin e Amerikës dhe ndaj vullnetit të Ukrainës për të marrë një armë pushim të pakushtëzuar, nga e cila duhet nxjerrim konkluzione, që do të thotë se Rusia ende nuk e ka ulur shkallën e ambicies së saj. Ajo sërish kërkon t'i mohoj Ukrainës të drejtën për të ekzistuar si shtet i pavarur dhe sërish do të pushtoj Ukrainën. Sigurisht, do donin ta bënin me mjete paqësore. Kur Putini thot paqe, ai nënkupton se kërkon që viktima e agresionit të tij, Ukraina, të kapitulloj, por kjo nuk do të ndodhë. E për ta bindur që kjo nuk do të ndodhë, na duhet të rrisim trysnin dhe shpresoj që presidenti Trump të dalë në konkluzionet e duhura. Në situatën e përgjithshme aktuale gjeopolitike, zgjerimi mbetet në pararoj të agjendës politikave të BE-s. Presidenca polake mbështet një zgjerim bazuar në merit të BE-s dhe tashmë më shumë se kur mirëpritja e anëtarëve të ri është një investim gjeostrategjik në paqe, prosperitet e siguri. Në fakt, ambicia presidencës për të bërë progres në zgjerim, qoftë në lindje, qoftë drejt Ballkanit Perëndimor. Politika ambicioze e anëtarësimit e zgjerimit ka qenë diçka për të cilën kemi punuar pareshtur qysh në krye të presidencës, sigurisht krah për krah me komisionin. E mbyllëm 2024 me një vizitë në Shqipëri dhe në fillim të 2025-ës pata mundësi të prisja komisioneren Kos në Varshavë. Zgjerimi i BE-s ishte në thelb të bisedimeve tona. Jam i lumtur që gjendem këtu sot së bashku me kryeministrin Rama dhe komisioneren Kos pas një konference shumë të suksesshme ndërqeveritare me Shqipërinë, gjatë së cilës grup kapitulli i dytë i negociatave kushtuar tregut të përbashkët u çel. Kapitulli që hapëm sot janë jetik për integrimin ekonomik të Shqipërisë në tregun e brendshëm të BE-s. Ato mbulojnë fusha kyçe ekonomike. Reformat e nevojshme do të çojnë në përputhshmëri ekonomike me BE-n, do të rrisin mundësitë tregtare dhe po kështu do ta bëjnë Shqipërinë më tërheqëse për investime. Ju përgëzoj, kryeministri Rama dhe qeverinë tuaj, për përpjekjet tuaja dhe dedikimin e qartë ndaj rrugëtimit drejt BE-s dhe më duhet të përsëris veten për faktin që shumica dërmuese e popullit shqiptar mbështet rrugën në të cilën ju jeni. Kjo është një shtysë pozitive për ne për të përshpejtuar procesin e negociatave. Përgëzoj Shqipërinë, që është një partner e besueshme në fushën e sigurisë, si aleate e NATO-s dhe një mbështetëse e palëkundur e Ukrainës. Përgëzoj qytetarët e Shqipërisë veçanërisht, sepse konferenca e sotme shenjon një hap shumë të rëndësishëm drejt integrimit të Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. BE-ja është e ardhme e mirë, e sigurt. dhe e begatë, qysh se kur ne kemi përjetuar në Poloni që prej vitit 2004 dhe ata që i janë larguar nga BE-ja janë penduar tashmë për këtë. Sigurisht, do të kërkoj përpjekje të mëdha dhe përfshirje të përgjithshme sociale, por ju siguroj që ja vlen të bëhet një përpjekje e tillë. Uroj, shpresoj që muajt e ardhshëm do të kemi mundësi të zhvillojmë konferenca të tjera ndërqeveritare me vende të tjera. Kemi një agjendë ambicioze për presidencën tonë, përfshi Moldovën, Montenegron, e Gjeorgjinë e kështu me radhë. Dhe çështje të rëndësishme si formësimi i ardhshëm i Bashkimin Evropian, shpresoj të të jetë diçka për cilën do të gjejmë një emërues të përbashkët. Edhe një herë përgëzoj kryeministrin Rama dhe publikisht do të them që ju bëj thirrje autoriteteve hungareze që të mos vënë më veton për instrumentin e paqes së BE-s dhe për çeljen e kapitullit me Ukrainën. Faleminderit ministër, kryeministër ju lutem. Minister Sikorski, dear Ministër Sikorski, i dashur Radek, më lejo të bashkohem me ju në shprehjen e ngushëllimeve friends për miqtë tanë ukrainas. I sign every word you Mbështes very eloquently çdo fjalë që në mënyrë kaq elokuente thatë për atë çfarë not ka ndodhur too far from here jo fort larg prej këtej soil në tokën europiane war crime. Si një krim i pamohueshëm lufte. 6 months ago, Saktësisht 6 muaj më parë qëndroja këtu në këtë sallë we opened negotiations pasi çelëm bisedimet për grup kapitullin 1. Came back again. U kthyem sërish më pas dhe çelëm bisedimet për grup kapitullin 6 dhe sot jemi po prap këtu për të ecur përpara me grup kapitullin 2, tregu i brendshëm. Nuk mundem përveç se të shpreh fjalë mirënjohëse për presidencën polake, për udhëheqjen e saj të qëndrueshme dhe angazhimin e palëkundur për ta çuar përpara këtë proces. Jemi absolutisht po kaq mirënjohës ndaj të gjitha shteteve anëtare të BE-s për mbështetjen e tyre për ta realizuar këtë gjë. Në një mënyrë kaq pa pengesa sa që duket vërtet diçka që është habitse për ne, duke pasur parasysh prej nga vijmë, prej betejash të gjata, prej një kohe të gjatë. Falënderimet tona të sinqerta shkojnë si përherë edhe për Komisionin Evropian dhe sigurisht për komisioneren tonë, Marta Kos, e cila previously said, siç e thash më parë, dikur thyente rekorde duke çarë ujin became a champion of her nation. Dhe u bë kampione e vendit të saj. Tashmë është bërë kronometri i vendeve tona, që mban kohën, që ruan ritmin dhe që sigurohet që çdo lëvizje të na çojë përpara me disiplinë e me synim. Më lejoni që të theksoj që së bashku me komisionin under Marta's very disciplined dhe nën udhëheqjen mjaft të disiplinuar të Martës kemi rënë dakord për një agjendë mjaft ambicioze. Are looking forward to make sure po presim me padurim që të sigurohemi së bashku që brenda 2027-ës të gjithë grup kapitujt jo vetëm të jenë çelur, por edhe të jenë mbyllur. Super ambitious. Është vërtet super ambicioze, por jemi këtu sot për të rikonfirmuar vullnetin ton të fort, vendosmërinë ton dhe pasionin ton të plot për të arritur këtë objektiv. And I'm sure that jam i sigurt. Që My dear friends të on my dy left and miqtë e mi të dashur në të majtën time, many of you here have dhe heard this shumë prej before, jush këtu e but kanë it is dëgjuar këtë worth më parë, repeating. por ja vlen For ta Albania, përsëris. Për Shqipërinë, EU membership is anëtarësimi në far BE more është than shumë më a tepër political or an se economic sa ambition. një ambicie It politike is an apo existential ekonomike. choice of life. Është një zgjedhje ekzistenciale jete. We were never allowed to choose Nga një for vend ku centuries and kurrë generations. nuk jemi lejuar to të a future zgjedhim we për have shekuj always e breza të longed to tërë tek një e ardhmje, tek një And we ardhme të know cilën very gjithmonë well kemi dashur and ta learned kemi. in the hardest of E dim ways shumë mirë dhe kemi mësuar that our individual freedom në mënyrën më të vështirë Our që equality in front liritë of the tona law. individuale, barazia jonë and the përpara way of life ligjit we want for our dhe children mënyra and e jetesës for që our duam për future fëmijët generations tanë dhe për brezat tanë të cannot ardhshëm be guaranteed nuk mund anywhere të else but garantohet within the European askund Union. tjetër përveç se brenda So, Bashkimit Evropian. Again, Kështu thank që you very much, edhe një herë, dear Radek. I know, faleminderit shumë i dashur you have Radek, a lot e on your di plate që and, ke you have been shumë anyhow punë për të very, bërë. very E dedicated megjithatë to keni qenë this part tejet of, i the dedikuar whole, ndaj plate of your kësaj presidency pjese and you të të have, gjithë asaj delivered pune të madhe të presidencës something suaj that, we'll dhe never forget. keni realizuar diçka që ne s'do ta harrojmë And kurrë. thank you Marta Dhe faleminderit, for Marta, trusting us, që for believing na in us, besove. and for let me say it all kicking që na dhe besim Our- dhe që më, më lini ta them without ashtu siç hesitation. është që edhe Because na this is ke the only way shtys, to- na ke shtyr to pa go hezitim, forward sepse and we kjo know është e it. vetmja mënyrë për të ecur Thank you. përpara dhe ne e dim. Thank you, Prime Minister. Commissioner, Faleminderit kryeministër, komisionere të lutem. Thank you, dear Prime Minister. Faleminderit i dear, dashur kryeministër, Minister. i dashur ministër. Albania is really a success Shqipëria story of është our vërtet një enlargement, histori process. suksesi e And, procesit today tonë we të have zgjerimit taken dhe another sot step, kemi hedhur një towards tjetër Albania's hap EU membership. drejt But anëtarësimit të enlargement Shqipërisë for në me BE. Por zgjerimi is për more mua than just adding one është më country shumë to the EU. se sa ti shtosh BE-s It's një about vend. unification Ai ka të of bëjë Europe. me bashkimin e Europës. Radek and myself are Radeku so-called dhe unë generation 2004. Jemi So we can brezi tell out of first i hand 2004-s, të what ashtu kind of quajtur brezi benefits our 2004-s. Kështu që countries- mund të themi në vetë të parë Yours is se much bigger cilat than mine, janë but still, përfitimet e vendeve tona, have vendi yt është më i madh se imi. from the Por EU, EU se membership. çfarë And kanë this is përfituar really vendet tona nice nga to see anëtarësimi në because BE dhe në from fakt the është first diçka e hand we bukur can për të parë. explain Spari sepse how it ne was vetë when we applied mund ta shpjegojmë and se how si it is, ishte more kur than 20 years, aplikuam dhe se later. si So, është thank you, 20 vjet më vonë. Dear Minister Sikorski for Kështu që faleminderit i dashur really Ministër great Sikorski support that, për mbështetjen we could have the first IGC tuaj during your, vërtet të madhe your që ne të presidency. mund të Thank you also to zhvillonim your, konferencën e parë team ndërqeveritare enabling, gjatë this. presidencës suaj And dhe today is faleminderit also good ekipit news for tuaj all the që e bëri të people of mundur këtë dhe në Albania, fakt është lajm as mirë edhe future për EU qytetarët e citizens. Shqipërisë si And it's the qytetarë result të of the ardhshëm të BE-s dhe determination është of the authorities rezultat in i Albania to vendosmërisë deliver autoriteteve në on Shqipëri reforms për over, të realizuar many reformat years. për And it gjatë is also shumë the viteve. achievement Dhe of është po many kështu civil edhe servants working arritja e shumë every në day punësve on civil the që punojnë enlargement, çdo ditë process. It is a për hard procesin e work. zgjerimit. Yes, I can Është një be, punë e madhe, po. I would say, Mund të jem, si ta hard them, trainer or chronometer, një but you know, trajnere in order to be able to e reaching fort results, apo një kronometër, por në you have to be a mënyrë që motivator too. So të I jemi hope në that I gjendje që fulfill të arrijmë this task, rezultate, duhet të jesh this të motivues, task kështu too. që shpresoj fort që ta kem përmbushur So, edhe I këtë hope this detyrë. is the first of several celebrations Shpresoj që this year. ky do My të jetë i call to pari i action shumë is we kremtimeve should këtë vit. Thirrja celebrate ime për veprim every small është që step. të kremtojmë çdo Nowadays, hap more të important vogël than, të ever. hedhur And we sepse would këtë like to ditë open është më e all rëndësishme se negotiating kur dhe do clusters donim që të and çelim also të start gjithë kapitujt closing, negociues e chapters. të So the nisnim plan is that të we mbyllnim open kapituj all the sepse plani clusters, është që të this çelim year të and gjithë then with kapitujt the këtë next year vit we start, dhe pastaj closing. nga viti tjetër We të should nisim also të look mbyllim. at, today's opening duhet po kështu negotiations on ta cluster shohim two, çeljen e internal market from a very grup kapitullit important sot today's të tregut të international brendshëm perspective. si i shumë While, të tariffs rëndësishëm, si një and perspektivë shumë të protectionism rëndësishëm are making a comeback në. Kuadrin e sotëm, sepse ndërkohë që proteksionizmi dhe tarifat po kthehen në shumë pjesë të botës, puna jonë për këtë kapitull, grup kapitull, është të heqim këto barriera, është për të përmirësuar konkurrueshmërinë, për siguruar standardet e larta të prodhimit, të sigurojmë mundësi të shumta ekonomike për të dyja palët, për kompanitë në Shqipëri e për kompanitë në BE. Dhe po kështu ka të bëjë me më shumë mirëqenie për të gjithë, sigurisht. Tashmë po shkyçim e po marrim shumë nga përfitimet e tregut të përbashkët për Shqipërinë me integrimin gradual dhe ndërkohë vendi po hyn në këtë treg përmes planit të rritjes për Ballkanin Perëndimor, kjo po lehtëson tani më biznesin dhe po forcon zinxhirin e vlerës evropian për të krijuar mundësi të reja. Për shembull, Shqipëria është bashkuar tashmë me hapësirën e përbashkët të pagesave në euro. Kemi në fakt drejt në guvernatorin e Bankës Qendrore të Shqipërisë, më vjen mirë që ju kemi këtu. Presim me padurim që të fillojmë me shpejtësi të plotë gjatë vjeshtës dhe kjo nuk kupton që sipërmarrësit e rinj në Tiranë mund të marrin pagesa nga klientë në mbarë Europën, njësoj si një biznes në Vjenë apo në Bruksel. Anëtarësimi i plot më tej do t'i çliroj, do t'i jap të gjitha këto përfitime dhe ky është objektivi dhe në kuadër të mandatit të këtij komisioni. 2030 është në rregull, kryeministër, 2030 është në rregull. Për të arritur këtë, angazhimet politike duhet vazhdojnë, sidomos në zona kritike si reforma në drejtësi, pavarësia e gjyqësorit, lufta kundër korrupsionit, të drejtat e pronësisë, çështjet e pakicave dhe sigurisht edhe liria e shprehjes që sepse përmbushja e piketave të ndërmjetme patjetër që është e nevojshme. U tha që ka një përqindje të jashtëzakonshme në Shqipëri që është pro-europiane, më shumë se 95% dhe është sa u takon konsensuseve kombëtare më i lartë në Evropë dhe më i lartë mes vendeve kandidate dhe ky duhet të shfrytëzohet për të angazhuar të gjithë sektorët e shoqërisë, komunitetet vendore, sepse duke folur nga përvoja ime, në qoftë se të gjithë qytetarët e Shqipërisë do ta ndjejnë se çfarë nënkupton dhe çfarë do të sjellë anëtarësimi, atëherë kështu do të jenë mirëfilli pjesë e BE-s. Ne po punojmë me një ritëm shumë ambicioz dhe nëse Shqipëria realizon zbatimin e reformave të nevojshme, unë do të jem avokati juaj më i mirë në Bruksel dhe në të gjitha shtetet anëtare. Kështu që mesazhi im për qytetarët shqiptar është i qartë. Ardhmja e Shqipërisë është padyshim në BE. Nuk ka dyshim për këtë. Sot ne jemi më pranë arritjes së këtij objektivi se kurrë ndonjëherë. Dhe komenti i fundit, suksesi juaj ka një ndikim më të gjerë, sepse mund të tregoni të gjithë rajonit të Ballkanit Perëndimor që me punë të madhe dhe me vendosmëri kjo mund të bëhet hap pas hapi. Thank you, Commissioner. Faleminderit komisionere, do të kemi kohë për një dy pyetje. Tashmë do të marr së pari pyetje nga salla, Radio Televizioni Publik Shqiptar. Good evening. Mirëmbrëma. Good day for Sot është një ditë e mirë për Shqipërinë dhe për qeverinë tuaj, kryeministër Rama, por dua të di në qoftë se keni një datë për çeljen e grup kapitullit tjetër gjatë presidencës polake. Faleminderit. This requires unanimity, as you know. Kjo kërkon unanimitet, siç e dini. Për shembull, për Ukrainën nuk kemi unanimitet, ndërkohë që për Shqipërinë po shkon më mirë. Problemi me datat është që ose ke standarde ose ke data, nuk mund t'i kesh të dyja bashkë. Do të bëjmë maksimumin që të përshpejtojmë sepse populli i Ilirisë i takon perandorisë dhe në këtë rast vullnetarisht. And I want to add that Dua të shtoj we have full confidence that që kemi besim të plot që presidenca polake do të vazhdojë that, as Marta. shty gjërat përpara duke marrë në konsideratë atë çfarë përmendi edhe Marta. Ëndrra jonë është të jemi pjesë e këtij unioni në 2030, ndaj plani është që të përmbyllim të gjitha negociatat në 2027, që është kohë shumë e shkurtër, ndaj na duhet që çdo ditë restless day of work and that's why we need të punojmë pareshtur dhe on our table. Ndaj, So, na duhet të kemi edhe më shumë punë për të bërë. Team Albania members Kështu që that are të gjithë antarët connected e ekipit të Shqipërisë që janë të lidhur me grup kapitullin 2 janë këtu dhe mund ta imagjinoj që tashmë janë në stres sepse do të kenë shumë më tepër për të bërë, por në të njëjtën kohë dua të falenderoj ata dhe gjithkënd në ekip sepse po punojnë çmendurisht dhe po japin rezultate deri më tani. We have learned the hard way with EU never E kemi mësuar në kurriz që me BE-n mos kërko kurrë një datë, por duhet të jesh gjithmonë gati për datën, sepse ne jemi këtu për të dalë në takim me BE-n. I don't see other questions. Faleminderit, nuk shoh ndonjë pyetje tjetër në sallë, kështu që mund të shkojmë në online. Kushdo që do të bëjë një pyetje, të ngrerë dorën dhe të ndez kamerën. I don't see any questions. Nuk shoh ndonjë pyetje përmes internetit. Kjo e përmbyll konferencën tonë për shtyp. Apo, keni ju një pyetje? Apo, pyetja e fundit. Monada Mehmetaj, Monada Mehmetaj, journalist freelance. Gazetare e pavarur politike. Has the failed Serbian Kosovo dialogue been and could Dialogu midis Serbisë dhe Kosovës ka qenë apo mund të shndrohet në pengesë për aderimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian? So they can't veto. Po, nuk janë antar, kështu që nuk mund të vënë veton. Kështu që inshallah jo. Okay. Inshallah jo, faleminderit. And I have another question. Kam edhe një pyetje tjetër për kryeministrin tim. If I can. Në qoftë se mundem. Okay. Is easy for me in French if you Është e lehtë për mua në frëngjisht në qoftë se doni. In the meeting that took place Në takimin që u zhvillua me Costa. Presidentin Costa. Was there any project for A pati ndonjë projekt faster për të steps in the chapter are moving at the right siguruar që të kemi hapa or, të will we have përshpejtuar the May summit apo do të na duhet që të presim për samitin e majit, që të zbulojmë diçka më tepër. Kam përshtypjen, ma ha mendja që kjo është Chat GPT belg, që është mbresëlënës, por e kuptoj pyetjen. Është shumë e thjeshtë, me presidentin e Këshillit Evropian patëm një diskutim më të gjerë për përparimin që po bëjmë në këtë rrugëtim për samitin e ardhshëm të komunitetit politik evropian më 16 maj në Tiranë, ku do të mikpresim takimin më të madh në historinë tonë. E ku presim me padurim që të jemi si gjithnjë mikpritës special. Po kështu bëm një bisedë rreth situatës në rajon dhe rreth vendeve një nga një. Dhe ishte si përherë bisedë e shkëlqyer sepse presidenti është mjaft i mençur. Attentive person to the Western Balkans një person mjaft i vëmendshëm ndaj Ballkanit Perëndimor dhe jam i lumtur që do të vizitoj vendet e Ballkanit Perëndimor në vigjilje të samitit. Ishte shumë mirë, por më duhet ta theksoj edhe një herë. Ritmi i çeljes së grup kapitujve dhe i punës me kapitujt. I takon komisionit. Ne duhet të sigurohemi që gruaja në këtë sallë të jetë gjithmonë e lumtur me ne. Në të kundërt, nuk ka president, nuk ka mbret, nuk ka perandor që të mund të na shpëtoj pa marrë një shputë fytyrës. Started by joining E nisa duke No, I started by E nisa duke u bashkuar me ministrin në fillim dhe dua ta përmbyll duke u bashkuar sërish me atë që tha ai, që po, ne po presim me përgjërim që të bëhemi pjesë e kësaj perandorie, sepse kemi qenë gjithmonë pjesë e perandorive dhe kjo është e para perandori ku duam të jemi dhe ne jemi shumë besnik ndaj perandorive. Ndjenja jonë e besnikërisë nuk mund të përmbushet pa qenë me një perandori. Kështu që inshallah. Have a good evening. Faleminderit, natën e mirë.